Tarë që na pyesin çdo ditë, kush nuk është I interesuar për të zbardhur të plot masakrën zgjedhore të 25 prillit? Kush është I freksuar nga transparenca e plot mbi këtë masakër? Kush është dora e zezë që ka mbyllur gojën e komisionerëve të ankimeve dhe sanksioneve në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve? Kush është dora e zezë që mbyll gojën e gjyqtarëve të Kolegjit Zgjedhor? Kush është dora e zezë dhe kriminale që nënshkruan vendimet e paligjshme? Përgjigja është një dhe e vetme, është Edi Rama, kryeministri I Shqipërisë, që është njeriu më interesuar në këtë vend për të shuar dhe për të shkatruar çdo hapësirë lirie, çdo hapësirë demokracie dhe çdo hapësirë zgjedhje të lira dhe të ndeshme që ekzistojnë në këtë vend. Por ne e kemi marrë vendimin, e kemi thënë prej ditës së parë dhe do t'i shkojmë deri në fund. Demokratët nuk dorëzohen. Ne nuk dorëzohemi, qytetarët shqiptarë nuk dorëzohemi. Prandaj ne do ta vazhdojmë deri në fund betejën për zbardhjen e plotë të masakrës zgjedhore të 25 prillit. Ne do ta vazhdojmë deri në fund betejën që asnjë dorë zezë dhe kriminale në Republikën e Shqipërisë, qoftë kjo dora e Edi Ramës, qoftë dora e Tavlant Ballës, Damian Gjiknurit apo Angela Gaçit, të mos mund të ndalë vullnetin e qytetarëve për ndryshim. Këtë betejë jemi të vendosur për ta quajtur deri në fund. Faleminderit. Ne do të, si që kemi thënë në fillim, do përdorim çdo mjet, çdo mundësi që ekziston për të shkuar deri në fund betejës tonë. Grupi juristëve që është pranë Partisë Demokratike do përgatis shumë shpejt strategjinë ligjore që ne do ndjekim në gjykatën kushtetuese dhe gjykatën e Strasburgut për transparencë të plotë mbi procesin zgjedhor të 25 prillit dhe për të mos lejuar që zgjedhjet që u diktuan nga krimi dhe paligjshmëria, zgjedhjet që u diktuan nga 10.003 leje legalizimi të dhëna në mënyrë të paligjshme, nga 13.000 punonjës të punësuar në administratën publike në vetëm 4 muaj, nga 63 milion euro paga, nga 125 milion euro që u përdoren për tërmetin, nga heqja të drejtës së 500.000 shtetasve shqiptar që jetojnë në Greqi dhe Maqedoninë e Veriut, apo votimet e shumëfishta që ne kemi denoncuar vazhdimisht, ku në qarqe si Fieri, Elbasani, Tirana, Durrësi ka pasur persona që kanë votuar me 5 a 6 herë, të mos lejohen që diktojnë vullnetin e shqiptarëve në zgjedhjet e 25 prillit. Kjo është një betejë që ne do përdorim çdo mjet ligjor, sigurisht shumë shpejt do të njoftoheni edhe për mjetet politike që do përdorim për ta adresuar këtë problematikë. Zgjedhja do të bëjë të njëjtën gjë televizia socialiste për integrim do të vazhdojë betejën e saj ligjore në institucione të ndryshme të drejtësisë. Sigurisht, dhe më vjen keq që ndoshta në momentet caktuara është parë situata për çështje organizimi, është parë situata sikur ne nuk jemi bashkë, në fakt kësaj betaje kemi hyrë bashkë që për fillimit dhe Lëvizja Socialiste për Integrim ashtu si edhe Partia Demokratike ka treguar disponibilitetin e saj për të qenë pranë dhe në suport të çdo kërkese që Lëvizja Socialiste për Integrim ka pasur për çështje ndryshme, qoftë në Komisionin e Ankimit dhe Sanksioneve, ashtu edhe në Kolegj Zgjedhor, ashtu do të jemi edhe ne pranë Partisë Demokratike dhe Aleancës për Ndryshim në të gjitha betejat që e përmend edhe një herë ose e përsëris edhe një herë kanë nisur dhe do të përfundojnë bashkë. Nga ju buron gjithë ky besim që në institucionet e ardhshme të drejtësisë ju do të gjeni atë çka ju kërkoni, duke qenë se dy institucionet tashmë kase Kolegji Zgjedhor rrezuan çdo prov duke pretenduar që nuk është e bazuar në ligj. Se keni këtë besim të plotë që edhe institucionet tjera të drejtësisë do të ndoshta do të mund të kenë një vendim ndryshe. Sepse siç e përmendi dhe kolegu Logu pak më përpara, nuk ka vetëm institucione shqiptare, të cilat ne e dimë shumë mirë se si janë formësuar dhe se si komandohen. Pra do të shkoni edhe institucione ndërkombëtare. Po patjetër që po. Pse jo? Faleminderit.